Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë është në konsultime me disa nga partitë politike shqiptare, prej të cilave kërkon mbështetje për marrjen e mandatit për formimin e qeverisë së re, konfirmuan nga partia e Zaevit. Konsultimet sipas tyre nuk janë zhvilluar në nivel liderësh, ndërsa nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë nuk bëjnë të ditur konkretisht se cilat janë kërkesat e shtruara nga partia e Ahmetit. Akoma nuk ka bisedime për mbledhjen e nënshkrimeve për krijimin e shumicës parlamentare, që do të formonte qeverinë e ardhshme në Maqedoni. Këtë e ka thënë zëdhënësi i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Damian Manchevski. Ai ka mohuar edhe të ketë takimin në mes të liderëve të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë Zoran Zaev dhe liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Manchevski ka mohuar zërat se Bashkimi Demokratik për Integrim ka kërkuar postin e kryeministrit. Nuk ka asnjë detaj nga ajo që tham dje për opinionin, deklaroi Manchevski. Ai theksoi se ka kontakte në nivele të tjera të dy partive, por jo edhe të liderëve, por nënvizoi se janë në proces të grumbullimit të nënshkrimeve dhe në momentin kur të njëjta do të sigurohen, atëherë do të ketë edhe njoftim për opinionin. Një takim mes përfaqësuesve të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë dhe Bashkimit Demokratik për Integrim ka pasur 3 ditë më parë. Bashkimi Demokratik për Integrim thotë se nuk do të shpejtojë në marrjen e vendimit dhe do të kërkojnë zbatimin e platformës së përbashkët të partive shqiptare. Bashkimi Demokratik për Integrim në asnjë mënyrë nuk do të ngutet, por do të vijojë të insistojë në arritje përmbajtësore pa presionin e kohës dhe afateve. Për Bashkimin Demokratik për Integrim, spardhja e tërsishme e së vërtetës bashkë me zbatimin e pritjeve shqiptare është parsore dhe pa kompromis. Vendimet tona dëshmuan që ne nuk jemi peng dhe nuk i kemi borxh askujt, prandaj dhe insistojmë që e vërteta të dalë në shesh sa më parë, thonë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Nga Vëmro DPMNE nuk precizojnë nëse do të tentojnë mbledhjen e nënshkrimeve të deputetëve për të siguruar një mandat të dytë për partinë e tyre, por me këmbgulje kërkojnë zgjedhje të reja. Për emërimin e mandatarit të dytë, presidenti Ivanov kërkoi 61 nënshkrime nga deputetët, që e përkrajnë si dhe një program që do të parashohë ruajtjen e karakterit unitar të vendit dhe reforma sistematike pas krizës.